Ushtria amerikane ka lëzuar një raket që ishte drejtuar në një prej anijeve të saj luftarake e drejtuar nga Houthi. Raketa që është gjuajtur drejt USS Levon në detin e Kush, urzua në brigjet e Hunbajt në një avion luftarak amerikan, kur nuk raportohet për të lënduar apo dëme. Mbështetësit shuar i Houthit tha për BBC të dielën se luftëtarët do synojnë luftania të SHBA-s dhe Britanisë së Madhe nëse sulmet në Yemen vazhdojnë. Houthi, një grup politik dhe ushtarak që kontrollohet nga një pjesë të madhe të Yemenit, kanë sulmuar anije mallrash në detin e Kush nga nëntori, dhe që nga fundi i javës së kaluar SHBA dhe Britania e Madhe filluan të qëllojnë kundrejt tyre dhe kanë goditur rreth 30 vendodhje të Houthit brenda vendit, duke përfshirë depot e armëve dhe sistemet e mbrojtjes ajrore. Politikanët e lartë të SHBA-s dhe Britanisë së Madhe kanë thënë se janë të përgatitur të ndërmarrin veprime të mundshme për të mbrojtur rrjetin e lirë të tregtisë ndërkombëtare e cila është prekur nga sulmet. Në Londër, kryeministri Rishi Sunak ai do të bisedojë me deputetët britanik për herë të parë që kur Britania u bashkua sulmeve të udhëhequra nga SHBA ndaj objektivave Houthi në Yemen.